kryeprokurori i shtetit Adriatic Lalla tha se reforma në drejtësi ka krijuar vakum për momentin, derisa të krijojnë institucionet e reja. Në këtë periudhë, institucioni i prokurisë është ndërprerë. Mundësia për të emëruar apo transferuar për të pushuar pronojës të prokurisë nga ana e presidentit të Republikës, procesi i cili pritet pra të fillojë me implementimin e ri të Kësill të lartë të prokurisë. Lalla foli për ngarkesë të punës të prokurorëve, sidomos me dosjet e hashashit. Numri i procedimeve penale, veprat në ndryshme penale, me ngarkesë më të madhe, se fushë janë përbëjnë ato të veprat penale lidhë me kultivime, trafikime e lëndve narkotike, e cila është tepër përhapur si në gjithë teritorin e vendit, ashtu të në gjithë sektorin për të kumbullon prokuroria apelit Shkodër. Lalla e vuri theksin edhe tek vetingu duke u përthirë prokurorëve që të mos ndikohen. Të gjithë ne, si përmendëm dhe më para procesit të vetingut, një moment tepër i rëndësishëm punën tonë, për të cilën gjithsesi nuk mund të përdoret nga askush si mënyrë për të imponuar prokurorëve në vendimarrjet e tyre. Kryeprokurori Adriatic Lalla i bëri këto deklarata në Shkodër në takim me prokurorët e këtij rrethi.